Mosmarrveshjet mes prokurorisë dhe mbrojtjes çojnë në pezullimin e procesit gjyqësor ndaj ish-komandantit serb të Bosnjës Ratko Mladić, të akuzuar për krime lufte dhe spastrim etnik gjatë luftës së Bosnjës. Në ditën e dytë të gjyqit, procesi u ndërpre për të rifilluar në një kohë të pacaktuar, pasi ekipi mbrojtës i Mladić deklaroi se prokuroria dështoi të tregonte të gjitha provat kundër tij. Procesi ishte fokusuar në masakrën e Srebrenicës ku gjetën vdekje mbi 8000 djem dhe burra musliman, për të cilët Mladić ishte përgjegjës, por mbrojtja kërkoi ndaljen e gjyqit. Sipas rregullave të gjykatës së Hagës, mbrojtja ka të drejtë të studiojë provat e prokurorisë përpara nisjes së një gjyqi. Është ende e paqartë se kur do të rinisë procesi. Gjenerali Mladić nuk ka shfaqur as pak pendes gjatë dy ditëve në sallën e gjyqit për krimet e kryera. Madje ka kërcënuar viktimat, duke ngritur dorën tek qafa sikur donte të thoshte se do t'u priste kokën. Prokuroru deklarua në seancë se krimet në Srebrenicë nuk janë vënë kurrë në dyshim dhe se puna do të përqendrohej tek përgjegjësitë e tij kriminale individuale. Prokurori Peter McCluskey tha se ushtria e serbëve të Bosnjës nuk ishte një ushtri e dalë jashtë kontrollit dhe se gjenerali Mladić ishte komandanti operacioneve në terren. Ne kemi përgjime të radiove të ushtarëve dhe oficerëve serb të Bosnjës që diskutojnë për vrasje. Kemi video të dy ekzekutimeve, kështu që krimi nuk është fokus i gjykimit, por çështja primare është ajo e përgjegjësive individuale që kishte Mladić, deklaroi McCluskey. 70 vjeçari përballet me 11 akuza për fshira të për genocid, krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Ai ka luajtur rol drejtues në fushatën kriminale për shfarosjen e muslimanëve, kroatëve dhe jo serbëve të tjerë nga Bosnja. Mladić mund të përballet me burgim të përjetshëm nëse shpallet fajtor. Gjatë konfliktit të Bosnjës gjetën vdekjen rreth 100.000 njerëz.